Andi, qa kemi në Ilvizje Mercato? Ol, tani ekipet po punojnë edhe ka edhe në këto momente që flasim vazhdojnë negociatat. Po tani po ti zbuloj unë sa herë që kam zbuluar kam prish punën vetë, kështu që nuk e bëj për enigmatikë, se nuk jam tipu që do jam për të erdhë këtu tani. Jam modest nga natyra, nuk e them për publicitet, po jam modest dhe nuk kam qejf që të flas me te modestin në këtë moment, na jep në lajm që na duhet. Po lajm, ka lajme që mund kemi në mercato ndalje, kjo është më shumë e mirë. Do të thonë një hyrje që të çesim lojtarë që do të thotë që kampionati jon po prodhon. Por siç thash nuk duhet prek emra, se janë dhe negociata që i bëjnë dhe kolegë dhe po ta zbulojnë këtu tani. Pse zbulove etj. Domethënë po ka mercato po tentohet edhe për ndalje, që po flasim për Andi, për fitime financiare se janë lojtarë nën kontratë. Po. Se do shkojmë të analize me Zhupën, po me që jemi edhe në komercato, dim çesim ne shqiptarët. Po tani dim të shesim në shqiptarët, varet çfarë shesim, se për të shit diçka që e shesin të gjithë, po dim, kurse për fund tjera është një çik problem. Po, dim të shesim lojtarët. Po, unë them që po, ka arrit që të krijohet një lloj marke. Jo, unë them që jo. Është pak jo. Dhe jam i bindur për këtë që them që jo. Shiko, po të flasim për moderatorët, unë do të marr mendime, po te kjo fushë, më dëgjoj që kemi ndryshuar stil dhe kjo është një pikpamje jote subjektive, po nuk do të thotë që është e saktë. Qartë, absolutisht. Unë po them mendimin im. Unë po them mendimi im, kjo nuk do të thotë se është e drejtë. Shumë sepse e di pse them. E di pse. Mendimi im kundër trendit, shifrat tregojnë që ne jemi shumë modest në le të themi në treg. Atëherë, nëse do më japësh pak kohë ta do të jap në pjesën vazhdimi. Ta shkruajmë bisedë shumë mirë, është interesante, okay. Parfytyro, do më thanë, që ti e presidenti një klubi jashtë në Europë. Dhe unë të bitë si vinë një Gjermani, një Spanjole, një Portugezi, a kupton ku është ai shqiptari që alistë është, dhe në momentin që një arem të shesim, qovë dhe 200 apo 300 mjerë një lojtar, është sukses shumë i madhë për kamenatin tonë. Duhet rrimë e këmë në tokë, ju nuk keni gjithë kohës në kontakt me njerëzit. Në natë duke se ku të qapë bëjmë kamenatin shqiptar, shumë mirë, kemi infrastruktura shumë mirë, stadiumet e rrisë, sepse po të shikosh rajonin e Ballkanit është turp, krenohen vetëm një stadium, ndërkohë që ne kemi të gjithë stadiumet shumë të mirë, infrastrukturat janë të mira, pavarësisht se vuajmë pak në aspektin stërvitor se çdo ekip ka fusha me qerat që duhet të ketë, është normale që të ketë kompleksin e vet, por ky është problemi, domethënë, që duhet të shohim gjërat në realitet.